Mirë se vini në këtë video informacioni ku ne do të flasim për 10 gratë gigantike që ekzistojnë vërtet. Në kulturën tonë, gigantët janë përgjithsisht karaktere të mitologjisë. Por, a e dini se ka gratë që janë të gjata mbi 2 metra? Zhane Ping nga Kina, me një gjatësi prej 2.46 metrash, është gruaja më e gjatë në botë. Ajo ka një këmbë të madhe për te normalas. Malgorzata Dudek, një ish lojtare basketbolli e njohur nga Polonia, 2.18 metra e lartë, ish rekordmene e botës. Sandy Allen nga Amerika, është një tjetër femër që arriti në gjatësinë e 2.31 metrave. Ekaterina Lisina nga Rusia, me gjatësinë e saj prej 2.06 metrash, është modelja më e gjatë në botë. Rit Parlov nga Kroacia, gjithashtu e njohur si boksierja më e gjatë në botë, me gjatësinë e 2.02 metrash. Caroline Elz nga Gjermania, është gruaja më e gjatë në Gjermani dhe Europa, me një gjatësi prej 2.06 metrash. Uljana Semenova nga Letonia, ish lojtare basketbolli me një gjatësi prej 2.15 metrash. Ndim Ndjaje nga Senegali, e njohur si gruaja më e gjatë në Afrikë, me gjatësinë e 2.05 metrash. Wow Defen nga Kina, është një tjetër shembull i gratëve gigante me gjatësinë prej 2.33 metrash. Rumeysa Geldi nga Turqia, me gjatësinë e 2.13 metrash, është femra më e gjatë e rritur në botë. Këto janë vetëm disa nga shembujt që tregojnë se gratë gigante ekzistojnë në të vërtetë. Ata janë prova e diversitetit të mrekullueshëm të njerëzimit. Ne shpresojmë që keni gëzuar këtë video informacioni. Mos harroni të na ndiqni për më shumë video interesante si ky.